E cilësuar si njëja i qytetit ku takohen të gjitha rrugët e ti të brendshme, qytetoria Taulantia ja po i nështroj të rekonstruksionit të plot. Punimet në teren njësën në gusht të një viti më parë. Kozijatja e tyre, referuar tabelës informuese, është përcaktuar 18 muaj. Projekti përfshin rreth 1 km vikë projektetare, sistemimin e rreth 30.000 m2 sheshe dhe ndërtimin e shkallareve dheri në det. por në këndvështrimin e qytetarve dursak është betoni a që pëllullëson duke mbretëruar në të gjithë këtë si përfache. Nga nga tjetër, si pas banorve në afërsi të shëtitores ta u Lamptia, sa herë që bie shi, maksimumi 5 minuta, ata përbytan, dhe më keqja është se bregu i detit është jo më largë se 15 metra. Shkruajnë për Adrianet. Realizimi projekteve të pamenduar dhe të pas të janë një problem që parashtrojnë qytetarët. Projekte që mbive ndosën dhe që këthejnë në detyrime për taksa paguesit shqiptarë investimin për të cilin fondi limiti për caktuar ka ka për e 362 milion 800 mi legve ka njësur të kryoj probleme pa u inauguruar ende. Dërse është parashikuar që punimet për rikualifikimin e shëtitores të Ulandja të përfundojnë në nëntorë të vitin 2020.